Gjyqtari Altin Femia Abdiu është kallëzuar në SPAK për veprimtarinë kriminale të korrupsionit parashikuar nga neni 319 fraksion Q të Kodit Penal. Vepër penale kjo e kryer në bashkëpunim me shtetasin Helidon Gjikoka dhe avokatin e tij. Dihet tashmë botërisht se shtetasi Helidon Jorgo Gjikoka në fshatin Trimadhës të bashkisë Mar në zonën e quajtur Perivolo ka përvetësuar me anën e dokumentave të falsifikuara dhe në mënyrë korruptive me element kriminal të AKS Vlorë një kompleks turistik i cili është dhënë me qirak ti shtetasi. Këtë kompleks ja ka vjedhur shtetasi Ilir Koka, ku vërtetohet se është pronari i kompleksit banesave të ndodhura në Perivolo, Gjilek dhe Rmi Himar. Pronësia vërtetohet nëpërmjet lejes së ndërtimit nr. 69 datë 16/12/2010 të KRT-s Bashkia i Mar, e cila ka miratuar në favor të shtetasit Ilir Koka të drejtën për të ndërtuar një kompleks banesash 1-2 kate sipas planimetrisë së sheshit të ndërtimit dhe projekt zbatimit për katës. Ndërtimet janë miratuar mbi parcelën e truallit të trashëguar nga babai i tij me sipërfaqe 1430 metra katror në pronësi të shtetasit Ilir Koka, sipas aktit të marrjes së tokës në pronësi nr. 1769 datë 7/2/1994, nëpërmjet kontratës së qiras nr. 1143 829 datë 27/9/2018 rezulton se përfaqësuesi Ariton Kasaj ka nënshkruar në emër të Ilir Kokos me cilësinë e palës qiradhënëse, duke dhënë me qira të gjithë pasurinë e përshkruar mësipër në favor të Helidon Gjikokos. Për veprimtarinë mësipër me është bërë kallëzim në prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë kundër shtetasit Helidon Gjikoka. Përfaqësuesve të AKS Tiranë, IKMT Tiranë nga ana e kësaj prokurorie janë zhvilluar hetime dhe për shtetasin Helidon Gjikoka është kërkuar caktimi i masës arrest në burg pasi ja konstatuar element veprave penale të kallëzuara. Por çuditërisht gjyqtari Altin Femi Abdiu me detyrë funksionale gjyqtar pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë ka vendosur rrëzimin e kësaj kërkese, kërkese rrëzuar në kundërshtim me ligjin dhe ka sjell pasojë ratisje në shtetasit Helidon Gjikoka në drejtim të shtetit anglez. Më pas prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë ka ankimuar vendimin kriminal të gjyqtarit Altin Femi Abdiu në gjykatën e apelit Tiranë, e cila shpalli datën 19/10/2020 ora 10 për gjykimin e masës së dhënë në mënyrë kriminale nga zoti Abdiu. Si përfundim, po në datën 19/10/2020 ora 10 gjykata e apelit Tiranë vendosi prishjen e vendimit të dhënë në mënyrë korruptive nga gjyqtari Altin Femi Abdiu dhe kthimin e vendimit për rigjykim me arsyetimin se nga gjyqtari Abdiu ishte interpretuar gabim ligji dhe se në këtë çështje kishte element dukshëm të veprës penale. Duke u ndodhur përpara faktit se në vendimin e datës 19/10/2020 gjyqtari Altin Femi Abdiu ishte detyruar nga gjykata e apelit për vendim marrjen e tij, ai në datën 23/10/2020 ka marrë vendim për pranimin e kërkesës dhe ka vendosur caktimin e masës arrest në burg për shtetasin Helidon Gjikoka, edhe pse gjyqtari i korruptuar Altin Femi Abdiu ka vendosur caktimin e masës arrest në burg për shtetasin Helidon Gjikoka, ajo masë nuk kishte më kuptim pasi shtetasi Helidon Gjikoka ishte i sigurt në shtetin anglez i favorizuar nga gjyqtari Altin Femi Abdiu. Nuk mjaftoi me kaq krimi i kryer nga gjyqtari Altin Femi Abdiu, në rastin konkret dyshohet se shtetasi Helidon Gjikoka është njoftuar nga gjyqtari Altin Femi Abdiu se ndaj tij ishte duke u caktuar një masë sigurimi arrest në burg pasi menjëherë pas bërjes së kërkesës në gjykat nga ana e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, Helidon Gjikoka është larguar në drejtim të shtetit anglez. Një tjetër fakt është se vendimi i datës 23/10/2020 ku është marrë vendim për pranimin e kërkesës dhe ka vendosur caktimin e masës arrest në burg për shtetasin Helidon Gjikoka, mendohet se i dhënë nga gjyqtari Altin Femi Abdiu dhe është ankimuar nga shtetasi Helidon Gjikoka nga shteti anglez ku ky fundit ishte në arrati. Vendimi i datës 23/10/2020 ku është caktuar masa e arrestit me burg është lënë në fuqi nga gjykata e apelit Tiranë me arsyetimin se shtetasi Helidon Gjikoka nuk mund të kërkojë zëvendësim mase nga arratia dhe se nga çështja mund të ketë nxjerrje të sekretit hetimor dhe në mënyrë korruptive shtetasi Helidon Gjikoka mund të ketë rënje në dieni të fakteve të mësipërme. Ajo që është më e çuditshme është se nëpërmjet një të afërmit të shtetasit Helidon Gjikoka, i cili jeton në shtetin anglez, dërgohet nga një mesazh ku njoftohet se shtetasi Helidon Gjikoka do të revokonte masën e caktuar ndaj tij, por nëpërmjet avokatit të tij, nëpërmjet gjyqtarit Altin Femi Abdiu, pasi ishte paguar një vlerë konsiderueshme lekësh për të revokuar këtë masë. Menjëherë shtetasi Ilir Koka është interesuar për këtë fakt pranë sekretarisë së gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë dhe rezulton se në të vërtetë gjykohet çështja për të cilën ishte dërguar mesazhi. Për faktin se kjo pronë është marrë në mënyrë korruptive dhe po tentohet që të paguhet për të vazhduar vjedhjen çdo gjyqtar dhe çdo prokuror, ka sjell pasoja me jetë për faktin kriminal të mësipërm ka ndëruar jetë dhe shtetasi Marko Koka, i cili nga persona të tillë të korruptuar si gjyqtari Altin Abdiu kanë çuar në ekstrem jetën e shtetasit, i cili se gëzoi asnjëherë pronën e trashëguar nga babai pasi nëpërmjet prokurorëve të korruptuar asnjëherë nuk është gjetur e drejta e caktuar me ligj. Nga informacionet që janë marrë nëpërmjet afërmëve të shtetasit Helidon Gjikoka, rezulton se të gjitha veprimet e mësipërme korruptive janë kryer nga ana e gjyqtarit Altin Abdiu nëpërmjet avokatit të shtetasit Helidon Gjikoka, duke u ndodhur përpara rrethanave të mësipërme. Gjyqtari Altin Abdiu ka kryer veprën penale parashikuar nga neni 319 fraksion Q i Kodit Penal, korrupsioni pasiv i gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të organeve të drejtësisë dhe shpërdorim detyre parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal dhe për këto arsye është kallëzuar në SPAK nga Ilir Koka.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.